Përshëndetje ju njohi me horoskopin ditor të datës 17 mars 2024, parashikimi astrologik i ujeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Për ju të dashur dash parashikohet një ditë intensive, e lodhur me botën profesionale dhe do të trajtohet një situatë të përveçant në raportet të tuaja personale dhe ndërpersonale. Thënë kjo do të keni situata me eksperiencë mësimi. Demi. Për ju të dashur Demi, thua që do të keni një raport të shëndetshëm i cili do të bazohet në eksperiencat tuaja të punës. Thon kjo është pak po e sigurt që do të keni shumë marrëdhënie të mira me personat të prej jush. Binjakët, për binjakët parashikohet një ditë shumë e lodhshme sepse do të keni ngarkesa profesionale. Ndoshta do të keni probleme dhe me veshjen tuaj për të cilat nuk duhet të besoni shumë fort. Thon kjo është pak po e sigurt që t'jeni të kujdesshëm. Gafordja, raporti me partnerin tuaj ose partnerin potencial do tjetë e shëndet shme ditën e sot, me në raportin ekonomik, keni për të shënë shumë të knaj gjatë gjithë kësaj dite me realizimin e projekteve inovatore që do të përmirësën dhe ekonomin. Luani, për ju të dashë Luani do tjetë një ditëve të muar, sepse do tjetë një të ngujuar në shtëpinë tuaj. Në botën profesionale nuk keni shumë shpresa, por thua që do të keni më vonë në pritshmërit profesionali dhe objektivat që ju dëshironi të realizoni. Virgjëresha, do të kini disa e curi profesionale, por kjo nuk do të thot që ju të stoponi dhe të naloni në e curit të tuajat karierës. Duhet t'jeni më shumë objektiv dhe të besoni në gjërat që ju dëshironi. Duhet me një hapa të sigur që të kini të ardhme të sigur. Peshoria. Në këtë ditë të dashur apeshore duhet të balansoni ndjenjën tuaj me atë që ju dëshëroni. Thënë kjo është pak po e sigur të njashme me virgjëreshen, që do të keni disa situata dhe polemika të vazhdushme gjithë këse i dita. Akrepi, është shumë rëndësishme të dashur akrep që ju të karakterizojnë nga personat që ju dëshëroni si njërës punëtor dhe të sukseshëm. Kjo do të thotë që ju duhet punoni më shumë për të marrë disa vlera dhe arritje profesionale për cilat ju i dëshëroni shumë. Shqqetari, për ju të dashur shqqetari thuet se do të keni disa arditje për të cilat do t'je në botën e romantës, se rrosi juaj sot do t'je të shumë i mirë pritur në jetën t'uaj gjatë kësaj dita dhe do t'je epti një performant shumë të mirë me partnerin. Mm -hmm. Britsjapi, për ju të dashur britsjapi para shikojt një ditë shumë e këndshme me udhëtime dhe ndoshta do me të papriturat të cilat do je të jenë shumë të këndshme në memorien t'uaj për të ardhme, do të keni objektiva profesionale për të realizuar në ditë në vijim. Ujori, për ju të dashur ujor, thuet se do të jeni pak të tensionuar, sepse mund të mërzis një partnerin t'uaj, por kjo dit ka për të shënë shumë e këndshme për partnerin t'uaj sepse do duket kontraverse raporti me të. Nga krau tjetër do ke një të keni disa zhvillimet më të mëtejshme profesionale. Peshit, për ju pesh të dashur pesht është parashikuar se kjo dit do tjetë shumë romantika, Do të pak të pesmatuar në mënyrën se si partneri juaj i mirë pret gjërat tuaja, por do të jeni shumë të kujdesshëm në lidhje me komunikimin me të. Të komunikosh me partnerin 100% si vetja mund ta lëndoj atë sepse ai të njëjtë ndryshë.